Mbeten në Burg 6 trafikantët që dërguan në SBA në mënyrë të paligjshme rreth 80 persona nga zona malësisë së madhe. Seanca është zhvilluar në gjykatën e krimeve të rënda, e cila ka vendosur të lënë në Burg shtetasit Fatmir Bakalli, Pashko Nilaj Burg, Prelnica, Alimet Velaj, Gjergj Martinaj dhe Filip Kurtunga. Gjatë seancës gjyqësore, ata kanë pohuar se nuk kishin kryer asnjë krim, por vetëm kishin ndihmuar njerëz për shkuar në Amerikë, ku kishin familjarët. Për çmontimin e këtij grupi prokuroria ka bashkëpunuar edhe me zyrën e shërbimit të sigurisë diplomatike në ambasadën e SBA-s në Tiranë, duke bërë arrestimin e plot 15 personave dhe një shtetas tjetër është pallur në kërkim. Ky person ndodhet në SBA dhe sipas prokurorisë, sapo të arrestohet, do të kërkohet ekstradimi i tij. Burime pranë prokurorisë bëjnë me dije se në total grupi kriminal ka dërguar 80 shqiptar. Grupi është mbajtur në vëzhgim për 5 muaj me radhë dhe në një moment është menduar të futur si infiltruar një agjente policie. Kjo metodë nuk është çuar deri në fund, pasi hetuesit nuk arritën të jepnin besimin e tyre tek trafikantët.